Reshjet e borës dhe ngrica që kanë bllokuar prej më shumë se 10 ditësh dy rrugët që lidhin Shkodrën me Edukagjinin kanë sjellë një humbje të konsiderueshme të të ardhurave që vijnë nga turizmi. Si shkak i bllokimit të rrugëve, turistët nuk kanë patur nga të kalojnë për të shkuar në fshatin turistik të Thethit, por edhe pjesë të tjera të Alpeve atje. Sigurisht që dëmton shumë, por mund them se turizmi krijon të ardhur të cilët nuk janë të ardhur thjesht lokale, ato janë edhe të ardhur kombëtare. Dhe ne, para se të krijojmë kushtet për turistët, duhet të krijojmë kushtet për ato që do presin turistët. Dhe në fakt nga rruga fillojnë shumë gjëra. Jo se kjo rrugë mund mos jetë, kjo mund të jetë krejt mirë e përshtatshme për një kategori turizmit, por është turizëm ekstrem që më marr mendja nuk do vinë të gjejnë kushtet ekstreme për me kalu sot turizmin këtu, por ne duhet bëjmë shmos që të presim një fash më të gjerë turizmit, ai që është gjithë vjetor, po them që e para pëlqen këtë zonë të kaloj, por duke kriju fillimisht kushte për ato që jetojnë këtu. Bllokimi i rrugës nga ngricat pengon edhe biznesmen të tjerë nga njësitë Edukagjinit, të cilët janë larguar prej vitesh që të investojnë në fushën e turizmit. Sigurisht duke kriju kushte edhe për ato që janë largu, që të mund të zhvillojnë biznes në këto treva. Kjo është, le të themi, kërkon një impenjim kombëtar. Nuk mundet vetëm bashkia Shkodër, me këtë shtrirje kaq të madhe të territorit, me këtë larmi kaq të madhe të territorit, nuk mund ta përballoj nevojën për investime deri në këto skaje në këto momente. Sigurisht që ditë pas ditës, sigur edhe këtë vit që kalon bashkia Shkodër e ka rrit, le të themi, vëmendjen, ka përqendruar më tepër fonde këtej, sigurisht që edhe mirëmbajtja që po bën është shprehje e këtij interesimi e impenjimi, mirë po, do duhet shumë atë për vitet që vijnë. Turistët të ndryshëm kanë tentuar që të kalojnë pavarësisht bllokimit të rrugës, por e kanë patur të pamundur, ndërsa janë të pakt ata që kanë preferuar të ecin në këmbë nga pjesa e qafthores për të shkuar deri në qendër të Thethit.